diçka po ndodh në ajër në Shqipëri, tha zonja Jurikim. Dhe ilustrimi ishte për Vlorën, nominalisht, ku terminali gjigant I gazit do të silte 5 miliard metra kub gaz I cili do të shpërndaj në gjithë rajonin. Pra, e shikojnë Vlorën si një zgjidhje për gjithë rajonin, ndërkohë kur sipas ligjit shqiptar, sipas konventës të Arusit, e ratifikuar nga Parlamenti Shqiptar, për këtë çështje kaq madhore me këto përmasa gjigande, të cilat ne këndvështrimin e qytetarëve të Vlorës, po dhe të gjithë qytetarëve kudo në Shqipëri që ai gji turistik nuk mund të thehet në gji nafte, kërkohet një vlerësim strategjik mjedisor. Dhe nëse kjo do të ndodhi, do natyrisht të hiqet dorë nga ajo që është bërë slogan që terminali I gazit lëngshëm në Vlorë është I paravendosur. Dhe ka alternativa të tjera, mund të jetë Malizi, mund të jetë Kroacia, mund të jetë brenda Shqipërisë për të transmetuar këtë gaz të lëngshëm të cilën ne kemi pranuar nëpërmjet TAP-it për të qenë vend tranzit në çështjen e gazit, për arsye se Shqipëria në vetvete nuk ka nevojë për gaz. Problemet e energjisë elektrike në Shqipëri janë duke u zgjidhur nëpërmjet energjive të rinovueshme, energjisë diellore dhe energjisë erës, dhe në këtë këndvështrim ky vlerësim strategjik mjedisor është një domosdoshmëri. Pra Shqipëria nuk ka nevojë për atë dhe nëse kjo duhet bëhet për interesa rajonale, duhet bërë një vlerësim strategjik mjedisor, është një domosdoshmëri ligjore dhe sociale. Dhe këtu duhet përmendim edhe një fakt që një vlerësim I tillë është bërë 20 vjet më përpara dhe është rrëzuar edhe nga reagimi I qytetarëve të Vlorës, të cilët nuk e pranuan që gjiri Vlorës e kthehej në gjin nafte që do të vinte gaz, jo gaz sjellës, por naftë sjellës nga Azerbajxhani për në gjirin e Vlorës e për të shpërndarë kudo në botë. Ky ishte një qëllim I kompanive të naftës në atë periudhë, një nga këto është Exxon Mobil, që gjithashtu është pjesë e asaj që po ndodh tani. Exxon Mobil do të jetë për një kompani kryesore e cila do të atashohet në Vlorë. Natyrisht Vlora e ka kundërshtuar, Vlora nuk mund ta pranojë këtë gjë, por përpara se të jetë publike dhe e paravendosur që Vlora do të jetë vendi ku gazi I lëngshëm do të vijë aty për të furnizuar gjithë Ballkanin, duhet menduar mirë. Dhe të mendohet mirë në radhë parë do të thonë që ata njerëz atje që kanë kundërshtuar pra këtë kthim të gjirit Vlorës nga gjirë turistik në gjirë nafte, të pyeten atje, të pyeten dhe gjithë shqiptarët dhe të analizohet mirë këtë çështje. Për arsye se nesër mund të jetë vonë dhe nuk ka arsye që ne të bëjmë të kërkojmë falje në këtë çështje kaq madhore nesër, ndërkohë kur ne mund të vendosim në mënyrë të arsyeshme sot.